Mirëkthehemi në studio për bisedën e politikës. Është bashkuar me mua analisti Ben Andoni. Ben, mirëmëngjes, faleminderit. Biseda e parë për këtë sezon. Edhe të falenderoj shumë për gatishmërinë. Faleminderit. Ben, patëm lajme shqetësuese ditën e djeshme. Ka nisur një publikim i vazhdueshëm i dënave sensitive që janë marrë sipas sulmit nga Irani, dhe ditën e djeshme patëm publikime nga emaili zyrtari ish drejtorit përgjithshëm të policisë, zotit Gledis Nano, ku ndër të tjera u vënë në dukje edhe një material që kishte të bënte me atentati, po themi, për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, por edhe për ish liderin e opozitës ose liderin e opozitës, po e lë evazive këtë pjesë. Zotin Lulzim Basha mbaj mend edhe rritjen e prezencës së sigurisë në rrethin e tij të eskortës shoqëruese. Çfarë po ndodh konkretisht, Ben? Janë realisht lajme shqetësuese? Duhet parë më thellësisht se çfarë ka ndodhur, apo është qëllim destabilizimi edhe për këtë arsye publikohen edhe lajme të tilla? Po, keni të drejtë në sensin që janë shqetësues, por janë shqetësues më shumë për momentin kur ka ndodhur. Ato referohen një viti më parë, disa muaj më parë. Për Kurtin, për Bashën, kanë përshtypjen ishte disa vite më parë. Po, dhe nuk është se nuk është përmendur. Në qofë se mbani mend dhe në qofë se kini parasysh kronikën e asaj kohë, flitej që ishin shtuar masat e sigurisë ndaj Zotit Basha. Por gjithsesi, në publikun shqiptar që arrin të relativizohet gjithçka, edhe ky lloj sulmi, në atë kohë ishte kreu i opozitës. U mor si me të qeshur. U mor jo thjesht me të qeshur, po u mor thjesht si pjesë e lojës së tij për tu për të bërë pjesën e protagonistit. Në fakt ka qenë e vërtet, sipas emailave të cilat po rrjedhi. Problemi i madh është Xhoi realisht për masat që ka pjesa e errët e shoqërisë tonë. Dhe ne po e shikojmë në çdo moment nga sofistikimi i jashtëzakonshëm i krimit, dhe nga ana tjetër, nga mënyra se si krimi po mundohet të shkoj deri në cënimin e politikës. Ben, kur flitet për vrasje politike, nuk është se kanë munguar në Ballkan, në rast i fundit është ai viti 2003. Në Serbi ishte presidentit Dindić, mos gaboj. Gjindjic, po. Gjindjic. Po, Gjindjic, për hir të vërtetës, ka qenë nga personazhet më interesant në Serbi dhe ishte personazhi i cili mund ta çonte Serbinë në një rrjedh krejt tjetër nga ajo që pasuan vitet më pas. Dhe i është vrarë në mënyrë demonstrative para derës kryeministrisë. Dhe ky ka qenë një mesazh shumë i qartë, paktën për atë pjesën e errët të Ballkanit, dhe që unë prandaj u thash pak më përpara, ne nuk jojmë këtë pjesën e errët të Ballkanit. Dhe këtë duhet të fusë Kosovën, Shqiprin, Malin e Zi. Ju e dini që pa komë parë atje ishte gati një prag i grushtit të shtetit. Në qartë, por në Tiranë stabiliteti politik është perceptuar si i fortë. Ne nuk kemi pasur tipike vrasje, kështu përveç se vrasja e Zemajdarit, që shumë kohë akoma është e pasbardhur realisht, dhe unë uroj që organet tona duhet i shkojnë deri në fund. Sepse ngritja e varianteve të tjera, ose varianteve alternative, jo vetëm nuk i ndimon personazheve të ndjera, po nga në tjetër lë shumë ekuivoke në shoqërinë tonë. Një gjë tjetër ka ndodhur edhe me zotin Gjindjic, me të ndjerin Gjindjic. Në shoqërinë serbe vazhdimisht flitet që zoti Gjindjic vërtet kishte kuadër pro-europian, po nga ana tjetër, reminiscencat e tij të kaluarës ishin ato të cilat e përcaktuan në farë mënyrë rrjedhën. Dhe jemi në rastin e Shqipërisë. Ka aq tension politik sa për vrasje politike, apo mund të jetë edhe prapa vit tjetër? Kjo është pyetja ime. Mendoj që prapa vit tjetër. Sepse në Shqipëri nuk është kjo pjekje, dhe shumë herë ne shikojmë që forcat e kundërta tek ne arrin gati të kenë, arrin dhe janë shumë në prag të marrëveshjeve. Shumë duhet të përmend
përkundrejt fjalëve, përkundrejt konfliktit shumë të madh Partia Demokratike e Partia Socialiste, në vitin 2008 ndodhi marrëveshja e famshme për ndryshimet kushtetuese, e cila ka ndryshuar gjithë rrjedhën politike të vendit. Në anë tjetër, kjo ishte Rama Berisha, ndërsa vite më vonë, në vitin 2017, ndodhi marrëveshja Rama Basha, e cila përcaktoi një rrjedhë krejt tjetër të zhvillimeve politike në vendin tonë, kuptohet në dëm të opozitës. Por, personalisht mendoj që tani është sofistikuar krimi dhe krimi ka filluar të marrë mesazhe nga politika. Jo më kot duket që insistimi i autoriteteve shqiptare për mos të lënë botimin e këtyre emailave në një farë mënyrë tregon që friksimin për këtë pjesën as pak të pastër. Për shembull, ishte pa imagjinueshme ajo që policia e dinte ku lëviste një shumë kërkuar dhe që nuk ndërhyn. Kjo është. Dhe nga mënyra se si hartohen shkresat e tjera e tjera, mua më duket që ka shumë gjëra që pra për talon shedën që ishte parë në Tiranë. Pa për talon, po. Ndërkohë që ju e dini shumë mirë që organet e antiterrorit janë organe gati të fshehura, madje që nuk veprojnë fare, janë gati të panjohura për pjesën më të madhe të policisë. Dhe zbardhja e këtyre tregon që ata janë nuk kanë atë efikasitetin që ne mendojmë ose atë emër të madh që kanë, që mbajnë ose që publiku shqiptar pret prej tyre. Dhe nga ana tjetër ti shikon që politika është afër njohurisë së shumë gjërave të krimit që ndodhin tek ne. Po për fatin e keq ky ngërt shumë i madh politik e pengon zhvillimin e policisë në hapat që po ndjek krimi. Të shikosh krimin tash shumë i sofistikuar për sa i përket snajperistëve, shumë i sofistikuar për sa i përket të ekzekutimeve, shumë i gati rastet më ekskluzive në raste, po, gati përkryer në raste se si veprohet dhe policia është gati e pazonja që ti identifikoj. Tani ka një zgjidhje për të gjithë këtë, është një zgjidhje pak e largët dhe që politika e di shumë mirë por që nuk e zbaton. Kjo është politika sociale. Në momentin që ti e bën publikun të jetë më interesuar tek puna, tek të themi ke pjesa tjetër jo e fitimit të menjëhershëm, siç ndodh tek ne që kërkohet fitimi të maksimalizohet me njerë, atëherë edhe shoqëria fillon të shfry në anë të tjera. Por realisht, këto përveç të keqes shumë të madhe që kanë bërë, sepse për në tërgojnë se jo sa i brishtë është shteti jonë, po sa i dobët, sa i pamundur është shteti jonë, po bëjnë një gjithë mirë ashtu si shndodhi me zbardhjen e rogave, që në një farë mënyrë treguan atë diferencë, polarizimin shumë të madh të individëve në shoqërinë tonë. Edhe në këtë rast kjo po tregon se në çfarë niveli e kemi në administratën tonë të policisë. Ben, për çfarë arsye mund të vritet Albin Kurti? U fol për destabilizim politik, ishte gjithashtu emri i Xhavit Alitit, emri i njohur politikën kosovare dhe Ismet Haxhës. Po. Për zotin, Aliti ka pas vazhdimisht kërcënim. E ka thënë ai vetë, dje? Po, ju e dini që ai vazhdimisht ka qenë, është nga njerëzit kryesor të UÇK-së. Është nga njerëzit që ka mbajt një loj profili pak larkë, sepse edhe janë blatuar gjitha të mirat të themit pushtetit. Ka qenë zëvëndës kryetari i kuvendit të Kosovës, ka pas pozicione deri diku që ja justifikonin ambicien. Problemi madh është sidomos me zotin Kurti që kjo pjesa që tek ne unë besoj që brenda janë dhe agjenturat e huaj, Kosova është shumë por atentatori ishte shqiptar. Atentatori shqiptar. I dyshuar se s'po e bëjmë. Është pjesa e kësaj që ju thash pak brenda. Është pjesa e kësaj botës së errët që ne tash nuk e administrojmë dot më. Për shkak vetëm do të them një rast Xhoi. Sot e kësaj dite po harrohet ngjarja e Kumanovës. Rasti Maqedonisë Veriut. Rasti Maqedonisë Veriut. Ka qenë një rast i jashtëzakonshëm. Dy nga njerëzit u ekzekutuan në Moskapoj ose diçka më shumë. Po sot e kësaj dite, për shembull, përveç individëve që pretendojnë të flasin pa fakte,
ti çuditësh se si njerëz kaq të përgatitur bashkohen një moment dhe gati e hedhin qytetin në erë. Dhe kjo është e frikshme. Kjo është realisht e frikshme për shoqërinë që ne kemi përballë. Dhe këto e duket që ka aktor më të mëdhenj se nuk mund të bashkohen. Ka aktor, ka treg. Për shembull, Xhoi, prapë të flasim në një logjikë të thjeshtë. Do duheshin kohë që organet tona të sigurisë kombëtare të viheshin në alert për gjërat që po ndodhin në Siri dhe masën e madhe të shqiptarëve që ishin atje. Dhe mezi do gjenin kanalet se si rekrutoheshin njerëzit për atje. Ndërkohë që shumë thjesht, shumë shteti me mekanizmat e vetë mund të kontrollon të komunitetin musliman që një pjesë xhamive ishin jashtë autoritetit të komunitetit. Vetë komunitetit. Ndërkohë, jemi sot e kësaj dite, kemi shumë njerëz që dikur kanë qenë të veshur dhe që kanë përgatitje të mirë. Dhe për shkak të lirimit nga... Pra të veshur me eksperiencë ushtarake, policore... Ushtarake, policore të jashtëzakonshme që njerëzit nuk e din çfarë bëjnë. Njerëzit nuk e din çfarë jetojnë, si jetojnë. Pra bet një thoni që është formuar një treg edhe për eliminime dhe tjilën. Absolutisht. Madje kjo është e konfirmuar, tani, sepse një pjesë e madhe këtyre thonë që janë aq të sofistikuar se një pjesë të porosive e merrin gati online, apo jo. Dhe ky është shqetësues. Ky moment është shqetësues për shoqërinë shqiptare. Kjo është sfida e momentit. E diçka tjetër, bota tamam po na tregon atë fillimin shumë të vështirë që njerëzit e mençur po ja kanë pararendur botës. Për shembull, po të lexosh Juval, ai të shpjegon tamam që si do jetë bota e të ardhmes. Bota e të ardhmes do jesh botë algoritmesh. Ja që po pësojmë ne nga algoritme të shi. Dhe vrasjet po bëhen online. Absolutisht. Edhe vrasjet po bëhen online, po nga në tjetër, ti e ekspozuar për çdo gjë nga pjesa të themi kibernetike. Dhe njerëzit të cilët rekrutohen për të ruajtur kode, për të krijuar module sigurie e kështu, gjithmonë më shumë do marrin atribute jo të zakonshme me njerëzit e tij. Ben, u fol për sunet kibernetike me një, po themi, downgrading, po e them në anglisht, nga kryeministri Rama, sigur përpiqet minimizonte deri diku dëmet, por apo dalin vazhdimisht fakte që e provojnë gabim. Për shembull, u tha që nuk ka të dhëna sensitive, por të dhëna më sensitive se këto nuk besoj se mund të gjenden online. Besoj që po, dhe këtë shërbim duhet na bënte opozita në vend të asaj bërtitjes pas sense dhe të lovis shumë të madhe që kanë në mesin e tyre, tash është momenti që opozita t'i hapi sytë njerëzve. Për shumë, mua më kam përqyrë në disa raste njerëzit e opozitës, ata që janë mundi eftot për mënyrën se si të regojnë në skandalin e inceneratorve. Sepse skandalet të cilat janë të komplikuara, shumë e vështirë për t'i përqasur të një publik i cili relativizon gjithçka. Ja, edhe lajmet e djeshme po thuaj se u relativizuan kjo mesazhi vrasjes për i ngelur në tentativ për Zotin Kurti, a i për Zotin Basha, për Zotin Haliti dhe për Zotin Haxha, duket pak si lodër të shi. Në fakt është një gjë e jashtëzakonshme sepse janë tre personazhe shumë të njohur. Shumë të njohur dhe publikut po thuaj se nuk i bëjnë përshtypje fare, nuk reagojnë fare. Më shumë merren me pjesën e Zotit Basha për balljen e tij me Zotin Berisha, se sa realisht si mund të prekësh një personazh publik. Dhe kjo është realisht shqetësuese, mendoj. Ben, çfarë do të nënkupton dhe një vrasje politike? Ka aftësinë të destabilizoj, po themi, të sjellë destabilitet? Ju përmendët dhe rastin e Azemajdarit, kujtojmë protestat me arkivolë dhe kështu në radhë. Kemi përjetuar vitin 98. A i vërtet sodhi një trandje shumë të madhe, po për fatin e kesh dhe për nivelin e demokracisë tonë, më shumë sodhi trandje dhe i dha karburant të lovis, se sa realisht një zhvillimi të ri politik. Në sensin që politika të përsoste mekanizmat e veta se si të mbrohesh nga krimi, po si këte e tutje të komunikonte me publikun.
kjo nuk ndodhi dhe mbas vitit 98 ne kemi pas një ngjarje shumë të rëndë. Në ditë të sot me një vrasje e tillë larg qoftë, po përdor dhe jargonin e popullit, mund të trondiste realisht apo kemi maturinë për ta tejkaluar? Varet të kujt niveli. Po besoj të niveleve të larta që nuk do urojmë ti ndolte askujt. Realisht do krijonte më shumë ndjenjë pasigurisë. Publiku shqiptar ndjenjën e parë që ka humbjen e shpresës dhe pjesën e humbjes së ekuilibrit, nuk gjen dot ekuilibër. Për shembull, dhe emailat të cilat janë spardhur, kanë rrjedhur, më shumë kanë nxjerrë atë paqartësinë se si punojnë institucionet tona dhe realisht konfirmojnë atë ndjesi që ka publiku, se publiku vepron me ndjesi, nuk ka nevojë të shikojë ose të preki, po të ndjesojë. Dhe kanë ndjesuar që administrata vet ka shumë probleme. Ben, dhe një pyetje për këtë çështje, se më duket sikur të nxorra pak nga profili, por për hir të diskutimit publik, duket sikur ka një humbje të besimit të popullatës, po themi tek policia e shtetit. Kemi parë shkarkimin e një drejtori policie që erdhi ndoshta në vlerësimet më të larta dhe iku si drejtori më i shkurtër. Kemi parë bashkëpunim të shumë efektive dhe me grada speciale me botën e krimit. Patëm gjithashtu raportimin që ju e përmendët se një eksponent ndoshta nga më të kërkuarit ishte parë dhe nuk ishte patur ndërhyrje. Kemi dhe konspirimet shumë të për cilat foli dhe Gledis Nano, ndikojnë këto një dobësim të besimit tek efektivët blu? Absolutisht, dhe kjo ka kohë që ka ndodhur, sepse njerëzit identifikojnë shërbimin policor nga përballja. Dhe të mjafton për shembull, megjithëse nuk duhet të mohojmë që policia tek ne në vitet e fundit, të themi, është modernizuar dhe ke gjithmonë një trup të rinjsh të cilët janë shumë qytetarë, kanë shumë qytetari, jo që të thjesht në komunikim, po dhe në ndërhyrje. Gjithsesi, në mas duke parë veprime të veçuara, të cilat për fatin e keq komuniteti i shumëzon me koeficient të lartë, atëherë realisht policinë ka akoma probleme. Mbi gjitha është probleme mentalitetit. Njerëzit e policisë tonë nuk arrin të kuptojnë që rroba është detyrim, është obligim, në një farë mënyrë ai shërbyes i publikut dhe jo në mënyrën se si një pjesë jo e vogël e policisë e shikon publikun, që e shikon nga lartë poshtë. Për shembull, do të sjell rastin atij djalit që bëri këtij shefit policisë në Mosgaboj që bëri vrasjen e kësaj vajzës me motoskaf. Po, rasti i marrës. Rasti i jashtëzakonshëm, do më thënë që ti falërobës të kesh benefice dhe gjëra të tjera, ndërkohë që publiku me vështirësitë të sotë, prej që ti ta mbrosh dhe ndodhë, po të kedhe një loj të themi jo barazitizmi, që nuk ka në kapitalizm barazitizm, po të kedhe sa regula loje. Dhe ky kapitalizëm që është tek ne është në fazat e para, është gati në fazat e industrializimit, jo kibernetikës. Ben, flasim pak për politikë, pritet këtë një rinisje protestash nga që është komunikuar nga Partia Demokratike dhe nga Partia Lirisë, megjithëse ka pikpyetje të mëdha për formulat e bashkëpunimit. Mes tyre, është kjo forma më e mirë për opozitë? Mendoj që protestat janë të mira, por personalisht dyshoj shumë tek dy liderët aktual të opozitës. E para se zoti Meta tek Partia e Lirisë, me zgjedhjet që bëri, tregoi që nuk mund të jetë demokratik dhe nuk i respekton kanonet demokratike. Nga ana tjetër, tek Partia Demokratike që nuk mundi dot në një vit e ca që është zoti Berisha i rikthyer, të mundit të bashkoj partinë, të japi një mesazh të përbashkët. Pra nuk dhe ku nuk bashkon dot njerëz të tu si do bashkosh shqiptarët. Por në momentin që po flasim, është gati ulëritse që opozita protestat patjetër që duhet i bëj,
po për krahas saj duhet të ketë një asistencë gjithmonë më shumë për publikun për skandalet që po ndodhen. Po jo duke bërtitur që të relativizohet gjithçka, po duke folur logjikisht për gjërat që po ndodhen dhe mënyrën se si ata e shikojnë të ardhmen. Po nuk të pa njerëzit projeksionin e të ardhmes, duhet shumë e vështirë që ata të kenë një lloj suksesi. Por në këtë rast unë besoj që handikapi më i madh i opozitës janë vetë dy liderat e saj. Bën dhe pyetja e fundit, kemi zgjedhjet vendore vitin e ardhshëm. Vëmendja e gjithëve është tek Tirana, jo se qytetet e tjera s'kanë rëndësi, por shihet më së shumti si bashkia më e rëndësishme më e madhe kështu në radhë. Ka kapacitet opozita të fitojë në kryeqytet? Është kjo pyetja, shumë analistë thonë se nuk ka kandidat të fortë paktën deri në këtë çast. Duhet të jetë një zgjedhje komplet e veçantë nëse opozita do të kërkojë të ketë një shans në zgjedhje? Unë mendoj që opozita prapë ka shpresë për Tiranën. Ka shpresë? Ka shpresë për Tiranën në momentin që do mbështesin një figurë realisht qytetare dhe një figurë e cila me profesionin, me moralin dhe me angazhimin mund të tregoj që të ndryshoj Tiranën. Por me çfarë shikohet opozita duke i bërë stërkomça dhe njëri tjetrit, besoj që do e ketë vështirë, jo që nuk ka figura. Të dalë një figurë të tillë. Jo që nuk ka figura Tirana. Tirana pa tjetër që ka figura, shumë interesante. Ka inxhinier, ka arkitekt, ka jurist, ka ekonomist. Do të thënë njerëz që kanë punuar dikur, që kanë drejtuar. Pra identikiti i fituesit të Tiranës për ju është profesionist? Është njëri që të ketë punuar, të ketë drejtuar diçka. Dhe ti e dukur puna diku, që ka shkuar një cak. Shumë nuk arrit me ndojnë Shqipëri që si Zoti Meta, si Zoti Rama, pa bërë asë një punë jetën e tyre, punë reale që të kenë drejtuar, se nuk është punë pedagog. Është punë shumë e nderuar, po është ndryshe kur menaxhon. Në sensin që duhet të kesh sensin e realisht menaxhimit. Në sensin që të kesh drejtuar një njësi, të kesh marrë një prodhim, të kesh çuar në një cak. Politika jonë i ka pasur gjithkohon këto modele. Ka ardhur koha që ne të shkojmë ke modelet pragmatike, ke njerëzit që kanë bërë diçka. Sepse vetëm si në gjithë Europën, ku fitojnë të themi... Si në gjithë Europën. Përtet nuk është mëndoj modeli mirë Berlusconi, sepse më ato që ka bërë... Po kemi Merkel që ishte fizikante. Po, fizikante. Po themi Macroni që është ekonomist. Po, por ka diçka që të pakten në vëndet që janë realisht kapitaliste dhe me demokraci liberale, zakonisht o kanonet e liberalizmit të ndimojnë që ti të ndimosh vëndin tonë, në sensin që ti e ketë përcaktuar që do kesh zjedhe të lira, ti e ketë përcaktuar që do kesh tregun e lirë dhe ndo ndërhysh shumë pak, jo si tek ne që ndërhym duhet dhe ku nuk duhet. Ti do ndimosh individin që të ketë shprejë të lirë, po nga në tjetër do ndimosh që të kenë zgjedhje të barabarta. Dhe në vëndet përshumë si Franca, Gjermania, këto egzistojnë, madje dhe Italia, se është vëndi 7 në botë, pa që ka tyre turbulencave shumë të madha, shumë të ndaj që ka. Kuse nuk ndodhë shumë në Europën qëndrore dhe lindore, dhe këto modelet aspakt mira që po merë Vucic, Rama, Kurti, dhe pa tjetër që do t'ishte mirë të shikonin kandidat profesionist. Ben, falenderit shumë që ishë në studio. Falenderit juve. Mirë miq, falenderit dhe juve për vëmendje, kemi mbritur në fund e emisionit, bashkë do të ritakohemi nesër si gjithë një në 7:05.